Refuzohet sërish kërkesa e Berlerit për të marrë lirinë. Jemi me këto pamje të drejtë për drejta. Ka dalë vetëm pak çast më parë ambasadorja greke e cila ka ndjekur seancën gjyqësore. Ajo nuk ka prenuar të komentoj për gazetarët. Presim pak çaste nëse do të dalë në këtë moment edhe zoti Dule, i cili ka ndjekur të gjitha seancat në ngarkim të zotit Beleri për të parë nëse do të ketë një komunikim me gazetarët ose avokatët e zotit Beleri. Kjo është hera e gjashtë që zoti Beleri kërkon lirinë në institucionet gjyqësore të vendit, ndërkohë që ndaj tij ka nisur tashmë edhe procesi gjyqësor, i cili do të jetë një proces i rregullt dhe jo një proces i shkurtuar, çka siç bëri të ditur gazetari ynë tregon se do të duhet një kohë e gjatë për të përfunduar. Shohim në këtë moment se është duke dalë edhe zoti Dule. Të presim me sa duket nuk do të ketë zoti Dule, ndoshta avokatët me sa duket janë. We think it was an important day for rule of law. Ishte një ditë e rëndësishme, një moment i rëndësishëm për ligjin e shtetit të drejtës. And for human rights in Albania. Për të drejtat e njerëzit në Shqipëri. And in the European Union. Në Bashkimin Evropian. The European Council bar wants to see and wants to hear what's happened. Këshilli Evropian dëshiron të shikojë dhe të dëgjojë se çfarë ndodh. Yes, we have heard and seen and we will talk in the press conference. Do flasim për këtë në konferencën e shtypit. A mund ta thotë zotëria çfarë pozicioni ka? Do ju informoj. Quelle est votre position? Demande quelle est votre position? Quelle est votre qualité ici aujourd'hui? Je suis l'ancien président du comité des droits de l'homme du barreau européen. Jam ish kryetari i dhomës avokatisë të drejtës evropiane, dhomës së drejtës evropiane. A u legjitimuat në seancën e sotme? A u legjitimuat në seancën e sotme? Ishte pala, po ishte thjesht vëzhgues. Quelle est votre qualité dans le tribunal? Est-ce que le observateur? Vëzhgues. Okay, thank you. Ju informojnë që në orën 1:30 ka në hotel Maritim Plaza intervistë për shtyp. Avokat i mbritur nga asamblesë të dhomës avokatisë Greqia. Po, po, për çështjen Beleri. Pra me sa duket do të ketë një konferencë, siç bëjnë të ditur nga përvajsues të dhomës avokatisë së Greqisë, të cilët kanë ardhur për të ndjekur këtë seancë gjyqësore në Shqipëri. Do të jenë një konferencë të posaçme për shtyp, të cilët do të japin edhe detaje nga i gjithë ky proces dhe çfarë mendojnë atë për këtë proces i cili në fakt ka kaluar tashmë nga një çështje e drejtësisë në një çështje edhe politike. Vetëm një ditë më parë ka qenë sërish kryeministri grek Mitsotakis i cili ka kërcënuar Shqipërinë duke thënë se do të ketë probleme në rrugën e saj drejt antarësimit në Bashkimin Evropian nëse zoti Beleri nuk lejohet të bëj betimin e tij si kryebashkiak i zgjedhur i Himarës, qoftë edhe nga burgu. Ai ka thënë se ne nuk ndërhyjm në punët e drejtësisë, por kjo duhet lejuar. Gjithsesi nuk dihet nëse kjo është ndërhyrje apo jo në punët e drejtësisë, pasi është gjykata ajo që mund t'i jap leje ose jo zotit Beleri për të kryer betimin, ndërkohë që po shkojnë drejt përfundimit afatet në dispozicion të zotit Beleri për t'u betuar e për të marrë kështu zyrtarisht detyrën e kryetarit të bashkisë. Në të kundërt, nëse nuk ndodh kjo, atëherë Himara do të shkojë në zgjedhje të parakoshme. Duhet pritur se çfarë do të ndodhë më pas edhe në marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Greqisë, të cilat sipas kryeministrit grek janë përmbysur nga çështja Beleri, ndërkohë që zoti Rama ka zgjedhur të përgjigjet në mënyrë indirekte kryeministrit grek dhe kërcënimit të tij, duke sjell ca pamje që vijnë nga fshati Dervishan, një fshat i banuar kryesisht me minoritar ku po kryet rikualifikim urban dhe ky shesh do të mbajë emrin e ish kryeministrit Konstantinos Mitsotakis, kryeministri i parë grek që ka vizituar këtë vend pas rënjes së komunizmit në Shqipëri.